kilometražë, nëpse e nga tapë, vdesin bashkë, këta. Kapja jo, t'ave ribin pak në mishë? Ja, t'ave pak ribin në nishë? T'ave pak... Rop kapja e shtë gjitha, rop. 260 me a kapë. Këtë rrugë do me i kapë. Po, rop, këtë rrugë me a kapë, se ku rrugë drejta. T'ave pak ribin që mos të vdes pak të... Pak të majnë që kjo... Që kjo ribë për sigurimi. Hes shi i modë, në shtash. Kapja e jërë më rëshvi. Amër Tomas, frika cangurë. Mytë e Mytë e mërë të vdes si marri kari. Mytë e mërë Tomas! Hes mërë me qarë shjetë. Pajla, ec, ec. Rakata, rakata. Reklama, boni të Instagram i mërë. Ti marri lek shpijat pak, të marri kare. Gjoni këtuar, Instagramin ti me kanë edhe të shpijs ti me mërë për shpije. Kam plonit telefon që kam ava tje. Shku që dhe për vzisha, ti marri lek që dhe rëmë, më së rinë pa lekë. Reklama do vazhdojnë, qa bëtë si i kalut. Laga? Laga. Qa bëtë si i kalut. Rëpë të modra ku më shef Laga në live. Rëpë të Laga ku më pa në live. Rëpë të modra po. Se të shef? Ore, me adres fake. Këtë për mua bedo. Rëpë të modra më shef Laga me adres fake. Qa në se ka morë aji Arion? Arion Huli. Super grurë, më që partalume në të në botën, ota. Qa i ka marrë grurë, më që... Arë, gruja këti dëshme i ndru bjellë. O, da, kësa, qa gruja ka marrë, ota. O, ty ta shifshin grurë. O, rëp me i panu e në rrugë, dhe ten ku jemër shifshin a grurë. Pelora, ella me e kisi ma pare no se enamora. Mami, qi, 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 Shifri shkollit e Serena te Arion Huli, Luli, pidhi motrë si e ka. Thini të shifshim grën të tënë. Rakata, rakata. Kapja do. Nësë fut që aty e dhe këse hajnë karremi nërë. Atentat. Fut është i të dhe. Hetë mërti. Sa i të shmenë. Europët jam bot up sot, nuk jam në Kozak. Jam ba normal sot. Sot jam i shmenë mërë. Po kje shenë më të rëzi. Në në motër jam nërë janë normal. Shumë shmenë mërë. Shumë crazy. Me nejtë me mu duhet keni vetëm adrenalino da kësi ju shkalloj nga trudër. E, ju që boni këto mesajë si pida somash, a gupto qa mesajë gjase me Kolpik Lik. Ju mu do ma fusi, unë kujtja fusë, sa apë sytë mjesë. Sa apë sytë mjesë dhe më kujtja fusërë.
A kupton, do t'jesh pjellon e me ma fut mu. Po ma fut e mu në t'jep dorën dhe mbravo rëp. Ma ke fut o tak, je pjellon e rëp të shpis. Po ma fut e. Shtype këtë me motor mërdak, hila ane. Shtype mër Tomas, shtype! Hila ane! Rëp sa qëf ka më shtype. Qa kremi një idhë? Rëp dhe e. E fort asher. Unë jam rëp i keqe. Disa qëf kam, për shumë si qenë rëp shumë rëp fut me në i fush rëp. Ja, më shtip ta, se anë mirë. O tak, si që jekë shumë, ku që është në i fush, futu që shturëm. Më rëmë që qarë është adrenalina, tak, po të në... O tak, adrenalina ime është, për shumë, si që jam makinë, me pa në i fush, më futë që atje, për shumë, ja. A shëf këtë fushën? Me hikë më fushën. Pre, ti morën që anë e rëmë. Pre, pre, rëmë, pre. Pre, ti morën i dhe anë e U dhaj, adrenalina i me është me ullë me në i fushë, si që më makinë me ullë në fushë, da. Më rëtë shpije, me shpejsi. Qajo është? Po, ndetë dhe jetë e forëtë, nuk vdes më buzë. Jo, më vdes vdesë mërda këdhe në fushë. Hilu jera atjero, po vdishë që t'jap qatë dushë. Ma jep me gjashën? Po vdishë e rëtë t'jap qatë dushë. Ma jep me gjashën? Më rëtë shpije të Tomas e disa fiksime kam me hypi jerë. Në autostrat me ecë ku ndravajti, po me ecë plumë, bërë. Si tash. Si tash, bërë. Ka me e borë, ka me hypë në autostrat ku ndravajti, më vdekë familja. Nga Durrësin Tiranë, a? Nga Durrësin Tiranë, bërë. Laj, fabë. E provoj dhe i rogim. Provoj e rogim. Provoj i rogim, o dhavë. Sa filma shikon Kozaku, rogim. Sa film ka është lajme, para 4 vitës. është lajme. Para 4 vitës, këtë. Ja, vaj, si që e këtu ti dhe është me në i greminë, da. Poshtë, po jo mëra poshtë shumë, mëra pak. Mëra një 20 metra poshtë. Mos me vdekë. Mos me vdekë. Hidhu jërë këtu, ota masër. Tu? Vesh me preti monin ke. Ska, si gjë tjetër me bo, që preti monin? Të dhe vete. Qa thonë komendë? Po kush i pa komendë? Vine njoni me kamion, thot ishala i ngres altro, ishala amin. Po të vdese mund qa kari me tën këtë famë të malë, më burë. Mosh bo famë që janë motrën. Po në urë rrë dhe plaka, rrë. Dë thëm plaka, më burë. Qa du boj ke shi, rrëm, ke marë famë pa funë. Motër plakën e kam si qënë. Ma thuj që më vetër shumë. Po s'poj ma që më vetër shumë bërë. I thëmë që shturë. Dhe shumë shaf të pi ma u thënë dhe. A, pi në më shpje? Ja mërda. Pak që a du. Të më shakarë. Rëp të motër plakën e kam. Shumë pame, anë e shumë. Qa kjo pame, vare i lashtërë? A t'vull në një. Hidhu i rane e shi, motërën. Futi e kështë të mas të vdekë shirën futi këtu. Këtu, zuna berëm. Allah, berëm. Hec anë e shi modrën. Hidhë në anë e rëm. Hec, hec, hec. Hec, dali ku dali. Nuk ka pilnon e të mnali. Thot dhe noj zirët. Hec më rëm. Po ke me qas ato kartin, vali karin. Shka me t'nallë gjërëm. Sa të shmer njëra. O të mas duve që më adrenalin sot e dhe. Nuk e di pse jam bo shumë tap, du vetëm adrenalinë, vllaj. Po unë që ndu që ti si te bojë. Po çfarë që ti je? Du vetëm adrenalinë, bish. Me rrop. Si. Jam bo tap apo se na ti trashish reverb. Sa, unë nuk jam Michael Jackson. Nuk jam Michael Jackson. Michael Jackson. Në bandë droga, në? Gjan rrit vesh të kozak, në motër vesh. Në gjendë të rritë më rëpë. Ku i ku qaj pa këtë bilë motrë? A këpëto o bishë? Këtë me ecë pak si pjesome dhe që ti është pjesë nëne. O zot i madhë dhe në. A kam mi qaj madhë i mërën që. Ikë me ja kam qimë motrë se më duke gjithë paketën.
Food jag du när dag. Sist jag food jag kock en kock. Gå. Agutan. Det jag kan fixa med det Thomas. På är det på plats. Sist jag skulle skoja kock kock. Da. Europa sier ska bara sitta kan chef på plats med er. På plats på plats en för. Nej. På plats på att. Pashlek, vin banjoga. Fondacion ti, si ato që herë dhe të ndrejnë. Vaj, fondacion, bro. Ka më shlek, jam për plas, hajde për një shoke. Jam ta për dak, mos ma vini rënë, se sot jam super mega lucër. Kam pi verë, ma, e, ape kramën e vetë marim në 1 liter verë. Bona karroqër. Rëpë të disa tapja më të masë. Rëpë të? Rëpë të modë. E pive, a, pa e pive me funë? E piva me funë. Për qatë tre shishe verë, me qatë me i pi? Kozago, a i du të pulash. Kozago, a i du të pulash. Kozago, nuk e vjen njerë pula, bishë. Servil mund t'jem, po a i du të pulash, jo. E kjetë përplasme për me funë? Futje e kësajtë. Futje e kësajtë. Kozago, kjetë përplasme për me funë? Kush e ka të përplasje për më vënë? Me rëmë shpia si dhe i përplasje. Ta, pi gjakun ajo. Ajde t'u lidh me kavë, do t'u lidh. Nga po gradesi në në modër derin kavaj, që i lidh. Lidh! E për me punu në shofer kamioni, tak. Ha? Ajde parkohu pa këtu, të tha. E ka e për t'kare, me nëmë t'kare. Zak, që piste, jo e për t'pjell shumë s'ka dorët. No, në motër, për t'pjell, yes. S'kam pjell kurre, për këla qenë pa bugrë. A qenë 100.000 euro në avullin si ka përë? 100.000 euro, ti për lajo nuk ish? I ti ish duke ma nene për Brazilër. Rësht. Ti al parë në 100.000 euro t'ish duke më Dubai, o tak. Ti ka një trime në i sheik, var i kari. Ma ta shejikët. Rëpë të modrë du me ikë në Dubai. Me ngezë me në shejikë anë. Qa thot një unë i kodha? Ty t'ka fshem plaka, puqin e kondicionet, qa fame kje dit? Rëpë të modrë. Po ti qa lezo komendet tje? Apo do t'filloj të qas tu? Ja më burë për të pjesë. Po qa në këtë mua bete që ka fshem plaka, puqin e kondicionet? Qa është kjo dhe? Po e ka fshem me vërter. E ka me vërter? Po rëpë të modrë. E ka fshem, po. Futja për qa fthanë që i modrë. E ka fshef sak kurti. E zonë komend bukur po. E lesha, po çani këto komende po kurti kondicionerit. E ka fshef edhe se leja 3 ditë nes. Vini 2 milion lek tri tash i Arab, vetë durt në kokë plaka, shaj tu bomën çu. S'kam pas lek atëre, o ti Tomas. Tani ja kam shi motrën lekut, tu tallkarin me lek. Atëre s'kam pas lek. Normal që thoshte plaka fikë kondicionerin se harxhon shumë. Kurse tani do të shi motrën le nes. Shpia bosh kondicionerin nes. Ke pak shu ti? Dikur thosht e finke dhak, se s'kishim lek. Da njëse rrujm karin. E lejm nes. Shumë personaj e idiot. Merëm. U m'ka pas të nësak mërë, a i që e ka shkujt e ka njurë. Thosht e rrë, finke koza kondicionerin, mos e le nes t'keshen mami. Vin shumë drita. Edhe unë i thosht, a varim mërë trapin se më mirë të bojë. Vërëm shpik shu i thosha, s'ka gjorë. Shena t'u vdek për drita. Unë ishin drita 300.000 lek, mërë, ka e normal. 300.000 euro, për një 170. Shia modrë, që ka ma punë lavaje. Po t'i ke eksportës, o mërë? Vërëm t'a si dojë eksportës, jam me letra unë bishë. Që letrë? Letrë.